Fikit, në ato në Kukësit sa dhe s'ka. S'pranojnë. Ja, s'pranojnë me këtë emën ti në ato. A i thonë 5 5S Gold, ja është i ytja ju. A i prodhon ti? 5S Gold. Jo, po, më konë njerë me një mobi shop, të një shok, edhe u pa të dalë bashkë ajo pjesa si të shit, edhe të nejtë me to, edhe erë njoni, a njona, a di që konë. Edhe tha, a bën tha një iPhone Gold, edhe tash e këshiron, thash më më thua, e tha, je, je, këtë po, Tha, në menova që odin, për me bon, kështë më thotë mu vëlloj, se tha më thu menon që Ne iPhone 5S Gold. Po dhe lipë një iPhone Gold, tha menova që mu për ma lipë, po, e kish lipë Gold, kështu. Po kthehemi pak te jeta Gold se shumica e për intervistave që i kom po ja, ja të ngucin për fe, Berat Buzhola, ja të nguc për Preshevën, ja kështu. Të kallzon ti mu kur je puth për herë të fundit o burr. Edhe me kanë. Kur jam puth? Po. Ja, s'ka ndaj farë përgjigje kur jam puth. S'e di, s'është diçka e puthja është, pse nëse unë... Po ne dhe po diçka pak më ndryshe më drejtë se ndaj o burr, ti po kjo, ja për fe, ja për Njerën që e puthi, domethënë çdo ditë në ballë është nona. E për puthje që tjera, di Puthje teatrale. Si përkes aty në të shatiratëmve. Po, a, për shembull, a është tu kalu Goldi, a ka naj lidhje serioze, a me ngjica? Po, jam, kam lidhjen, por është lidhja që unë s'kam qef me përfol lidhjen teme.